Ku qfar kohe pa lidhje ko ka sot, o, Zot, mos më shtin gjyna, sot me pritu njeri edhe me jetu, se le ma me dalë që s'vjen shprehje, po dhe me jetu me pritu. Qa se du bre qitë kohë heq qështu me shije, me vrante, me... S'di njeri as ku del, as ku shkon, as qa bon, as. Me dal, shi. Me nejt mrena, marum të nejt mrena. S'di njeri qa bon. Hajtë me bëhi po këqyri njerëz të qa ka të koha, që kanë qita. Tani të këqyrëm qa po bohet. Opa! Shikma, shikma Rifadin. O, Rifadi, he. Ani këqyre Ajmanën. Shë këqyrja rejat. O, ani plaku qkat në restoran. Shë. Ani që jam peci lavë, o, këqyri këto rejat e Ajmanës. O, se lojkat e diriqit. Ah. Që, ani qërja make-upin. Si majmun. Nanush! O, Nanush! Oj, Oja, poja qka? Pa Hajde qa qu. u bë, Hajde që ka në salon, hajde. Pse Mari nuk më ke thirrë ma herët e di si mu më dhem kryt kur flaj shumë. O, Zot mos ky kryt. Edhe ashtu s'jam mirë. Dhe Hajde, ti qa be? Nanush, ky vakt flejtun që atë ka gjetë? O, smut jam, Mari. Që smut? O, di që e më shelë, me hunë, me fëtë, me krye, me veshë, me këtë më kam shelë. Hunë s'po me ngri. O, Zot lam, jam si më mshkel autobusi dhe bocit. Qa po thue, bre? Pse Mari nuk më thërë shumë herët e di që me flajt shumë më dhem kryt? Qa dita më rona, po ki qef ti me flejta, me nejta, Pa mu çfarë qua. qefit e di që që në herët gjithë ku këtë, ashtë më do që ke pjesë për shtujtë që kam ma qatë. A ke këqyrë sot naj telefon, a naj? Pa çfarë telefoni me, që dy ditë që jam kërkas për dia si kam telefon as hamamas. A e hi naj Facebook, a? Qysh e njëri në Facebook, kurse kom këqyrë telefonin, që e bo budallis me sa ba. Naj farë Instagrami, a? Po heq mëri që dy ditë se kom prek me dërë, më isë më bjen mend, si ty me posha me sy, po që e hani Instagram a Facebook a. E ty me në kafsh mirë. E me thirat ka thirë kusha naj Po sena. jo vallah, s'di as telefonin ko ka me kom ditë me mush që aty kom me shëmëro mas krevjeti. Heq, kërkush t'ka thirë. Po heq bre, heq bre, se më ka thirë kërkush as mos të më thirë. Se kush s'pa jam se kërkash, jam heq vëllai që met për sen, qatë së më honë me dalë qëtash. He, Re të re. Veç sho që ajo të ta kish ngul. Kush më e ku më ka ngul, qysh më ka ngul, kur cila shoh që ej? Rifadia. Qysh më nguli më ajo, kur më nguli? Ta Pse më nguli. nguli? Ta nguli, ta nguli. E kish martu djalin, zoja. Kush tha ma i ti e ka martu djalin, mos fal pa lidhje, mos ja fut kët. Ti pe merr vesh para meje që ka martu Rifadia djalin, ti ai gore po bëna? Ajo e kish martu djalin Nanush, edhe ato bile në restorant. Mos t'art mërzi. Pa kush tha ty ej? Plus. Ajmanja aty në rend parë me pesë rejat. Mara filma, mara. Tu këcy atë rangadinga rangadagadang. Ko që mu ke bori fare eksperte ti, e ke ku pi zbulet i këtë sene, ku i gjete këtë, kush tha? Facebook, Nanush, në Facebook i posh, për që ata të thasha e ke këqyrë Facebookun a ke marrë naj lajma naj diçka. Po ik mëri ku me dit që ke këshyrë naj dorsëm, ku me dit po e këtë special. Flamuri, a është djali i Rifadis? Pa Flamuri, a djali i madh i Rifadis, se qa po ta me thonë me këtë punë tash? Flamurin e kish martue. Kush më e ka martu Flamurin që e të fol? Rifadia, nanush, Rifadia. Kur mëri? E kish koll Facebookun, prej fotove, prej videove darsmës e prej Plus asaj e kish bo në restoran, çfarë restoranti, çfarë darsme luksoze, edhe nanushi nuk isha besoj pa po kër. Që mëre që? Veç që ka ja fut këtë po. Ti mirë, shumë mirë kesh smut që atje, Rot, ti erdhe më bo tash edhe nervoz. Ja, s'po bëj. S'bo mirë kesh smut. Të që, të që, këqyre, këqyre, erre. A o që kjo? Që një kamermona drejt që... Po zëtja për me kia. Për një me e kom vëlla, une tek të veta e të thira, a e ke pa Facebookun a Instagramin se i kish kall rrjetet sociale. I kish kall. A është naj normal kjo qysh mos me thirë me na din me që me taj na rrit bash një sahën këna hongër pasha zëti blej këtë ranilla tesha ma shumë i ka veshë i fadje se që i ku vesha ne. E unë atë nuk e di, a një qëra i manën. A i manën me pesë reja. Reja të si fishek gëni nëvi, e, mirë, është, e, ka një qysh, ngre. O, kishe na i na shku në restoran. Që, nusja ma modhe se Flamuri, e, mirë, ma, që ka kanë knaqë. Mari qysh mos më më thirë mu qaj kom bo në kësajna? E, une nuk e di qaj ke bo kësajna, te e din qaj ke bo, ama Rifadia e kish martu djalin. Nuk kisha besu, më më thonë tjetër kush që ma bë Rifadia që tonë, më ndorsëm, në restorane, nuk më thirë mu, 40 e kusur vjetë të mirën, të bardhën, të zezën, të kuqen, të verdhën, që të i këna do bashkë, ja këna qelë zemrën një una tjetrës, me orë puna kjo, me martu e Flamurin, djolin e madhe, mos me thirë, miratin, ndorsëm ty më pa besaj se më tensioni më rrit. Boll mirë ta ka bo. A unë e marr të Nazimin thirr Rifadin saft parë aty. Marr të Hazirin thirr Rifadin më të parën aty. Marr të Jetënin thirr Rifadin të parën aty. Marr të Florimin Rifadin të parën. Ta Kalushin qashtu. Kjo. Flamurin të parin, Miradis. Boll mirë ta ka bo. Qysh, maj boll mirë, se qaj kom bole me qaj kom bole Boll mirë ta ka bo, se ti aty e qitë në rend, pori Rifadin, bile bile kur ju martu une, ajo aty nga të meje, deri sa i pata thonë ta Kalushit, a që kjo është nana jote, a? Tha, jo bre, tha kjo një shuqe nanës, tha nana vjen që tash. Hej, nuk e kum dit që la vjerra. Ti a peshe, a peshe, mari, a penin edhe ti, që sa respekti unë për të të qitë në vend të parë aty. Se s'pe thirr me vetë, se s'ka me me thirr. Se ti diçka ke bo, ke bo di po, diçka. Po, që kupani, ti që pa më tekesh, ma i te pa me non stop me ty që të bashkë më kohë, që po ta mi bo, a ke atë ditë si mja mirë që të elshaj një thes pleshta në elshaj edhe shkaj. Merre telefonin e të rrëvete. Me që dhe merë në moni xeherë, të je ka qitë plakotin dhe pështillke, Mes me na bo xeherë, me orë puna, më së, që kum borë, se asë më po. Thirre vete, pse s'ka thirrë ndorsëm, dush me ditë. Ka pe thirrë ma ti që ty hajtë. Thirre me vete e thënë tani që me ka ka me shumë e maske veti, më karon adapter të mushe dy dhe tash. Thirre që ty hajtë se s'bohet nomi. Shi. Mere, mere. Po bë tut. Bën. E tash që të shpeshtaj pak tu, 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 tu. Ta ka ndërpri. Thërma pet. Thërma, se pa ja bëhet ftyrë për 5 pare se la, kudra një here. Mos po më thirë mund darsëm. Unë e kum menu që unë e para kam e shku atë. A një s'ka bo zo kërkosh për grave më atë, më po, po i kam pas qef valloheve si si më shku. Jo, tash veç ashtu shpesh po ban tu tu. Ta pas ka bo bllok. Kujna më ja ka bo bllok? Ty. Se si ta bo bllok, ban që ashtu qatë pilide të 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 të. Jo, ta pas ka bo ty edhe mu, pra vëlla. Po nej, se dhe mu ma bo një bllok që tash. E, që s'pe thirr Ajmonën, thirr Ajmonën po, vetë se Ajmonja është të lolli i katunit ajo. Thirr Ajmonën që shtron men. Që? Se Ajmonja kallxan. Ajo është të lolli i katunit. Shuj tash. Shuj bre. Jam të fol. Shuj bre. Allah. Miradia në telefon. Qysh je Ajmone? E lodht, po vallahi me nevoje ki me konë e lodht, se ke këcy n'darsëm atë herë me njëri, herë me tjetrën. Qysh me i mesë, shuj bre. Jo të jo, e re stam, mi thëmë se më ça po the. Qysh me me çfarë ftyre më aja, ripa, a dhe nuk gëj, unë në më qëtë, me çfarë ftyre më aja ripadia, organizon dorsëm në restoran e s'më thirr mu, Qysh më unë e sen s'di, ani ti unë e sen s'di, jo vallahi ti din, unë e veç po du me dit ça i kom bo. Qysh? Po thët s'po du me fol, se tani po thë, Ajmonja po s'ke fjallë. Ajmone, ma sa më filozofa se kur, kër, kush, kush ka thonë për ty që po s'ke fjallë, e bon fjallë, mu të ta honë, ty edhe mu. Ha. Po veç kallëzam mëria mos po dinaj sen për se s'më ka thirrë ajo, pa kallëzu se ka lonë se dikush pa e vet ku a Miradia se ka lonë aty, se e ka vrejt mungesën tem. Se plosa. Ani, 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 s'më të pengoj pra ma shumë. Më falë që të pengoj vallahi, le, veç po ta qef me ditë, tash mos me ditë. Hajt, Ajmone, të fola krejt. Sa të tha? Një s'po dole me folë, që taj po dolim po thënë, Ajmonja po flet e po bon fjallë, shikte, i ka thonë ajo mos kallëzë. Kë ka mush men Ajmonja? Një fat, çfarë të mush ti men, Allah i nëse Ajmonja që u konë për i fadia i ka u mos folë. O, ajo është Qa qa ku mujt me i bo mëri? Ja, diçka i ke bo ti, diçka i ke bo se ajo pa pos një zor të madh, nuk e kish lonë mos me të thirrë dorsëm, ty bile. Ty bile që te yeah. je shku atë bigji, bigji, bigji me to, neve bre, neve rejat na ke ulë poshtë për të, neve na ke ulë. Tu shku tu fol tu shti atë për reja tua për kanë të kush të rifati. Se dhe ajo fol ke për të vetat na e këna qenë zemrën një nga tjetërës shë që na rrit bashkë që shtën në sa hanë këna hongër për mësëm shërdhe edhe ajo ka ke për të vetat unë për të mijat diku i duh mja qenë zemrën ja me kup. Allah i le mësë mbledh Po çka erdh puna dhe këtu që mos më thirr mu dorë, djallit madh, Flamurit, unë nuk pa më e marr vesh, nuk pa më hin kryq ke punë. Çka ka mujtë mi që hunë, çka ka mujtë mi bo në ason, ha, çka ke më mirë që të... Jo, la, diçka i ke bo, tek s'ka thirë, diçka i ke bo. Ne, po shalla se ka për që ata 2-13 kongoj, si ku morë se ata kallameq edhe pasulin. Se i ku morë janë 3-14 kila pasul, Allah i lësa aty një mezi ke morët. Pak, pak, 2-13 kila pasul, e di sa bojnë 2-13 kila pasul. Po, hajtë bre Allah i lësa aty asë mezi nuk konë një orë, hesapi, I ti kum ngronë e rani kum lidhë, po kush ka këshirë Allah i në kam lidhë, Allah e 100 herë si ja kum përmenë kur, një herë ka këna hiu në gabimisht, ka, ka la më që ty në ka ka bo nomi, hajtë me më së më shola. Te din ku janë migja, te din ku është ai. Din shola se ka për cita se ftyrën për 5 pare ka me t'ja bo. Llogarit i sa bojnë 13 kila pasul, 2-13 kungoj, edhe do shtalë ma thmija mija sa herë shkojnë, sa rashin që i marshin i pëqin do shtalë. Shtalë mo! Inshallah se ka për qata. Zoti ftyrën e marrë dy vjet, këto dhe në ato. Ajo për diçka e ka. Sa ajo... S'ma merr menja për këta që e ka, ja. Mos me pas për këta ty be, ajo nuk ish idhnue. Që kështë me për 2-13 këngoj s'thirret, gruja në dorsëm, vallahi ja s'po vin I ke hi në megjë, në megjë i ke hije. Po ja dhi fsha megjë, po s'kena pos me i mezë aty kur, Një orë është krejt? Që një orë është krejt, e ka megjën e vetëm, të mos u fullirat këto jo. Se di unë ku a megja, ku s'o megja. Në restoran me kamariera aty, ajo mos me prek, sen si zoj, veç me këqyrë me komandu aty. Normal. A Miradia kërkon heq. Ajo është e zoja. Pasha, zëti bëllë kesh pa qef e smu tash edhe bona nervoz, po du me kop. Kop vëlla, kop. Po vjen i noti pse s'm ka thirr. Kop vëlla shashtreso. Ajo doshën zoja e ka krye. Po, po, jo pe di që e ka krye dhe pa mu, se nuk kem konë rekomendim ndaj farë atë kryesor, si s'vjen nusja pa mu. Është nështë se shuqe, shuqe, te ishe e kam shuqe të shpirtit, e kam shuqe të lëçke, se kena vesh të ishat bashkë, kena hangër bashkë. Tash po më intereson që e ka thonë aty me tjera më grove se pa e vetë ato ty me në kanë lënë ku e kimi radin. Po më intereson çka ju ka thonë aty në tash qysh ma ka dhi ftyrën mu. Po i ty ben ka vet kush, ta garantoj me jetë. Qysh më s'ka vet kush, por ato e din që gjallë jam. Po ato e din që gjallë jam. Edhe e din që kom nejt me Rifadin hanedan. Po i ty be ato janë gëzu që nuk jete. More për që janë gëzu pe di, po ke ka një farë kamioti me vet ku është ajo, pse s'është. Qa djone që ka mujtë mi thonë kjo, se s'po ka fjalë kjo Po më interesant që ajo ka thonë tash ku me di qa menojnë ato për mu tash. E s'është se ashtu heq. Zemra prej venit dhe më mdalë. No, se e ke bo, tara luzhë e ke bo katunin, vëlla. A ka mundësi në heti më më thirë mu për najë lajm të mirë, jo veç që është më nxi zemrën me sabah. Mori qatë kom fajën e si hina në Facebook, s'më dolën me njerë fotot e tyne. Dalë që brina, si të ka për Edhe normal që edhe mu merë të nati që s'na ka thirë. Ka përcetit e në faqe, që gjojnë diçka mirë e thirrën. Po ju mos kam qa me... E, a ka përcehet dashme Arifadis? Zoti do me gjithë. S'ka përcehet mori dashme Arifadis edhe mu merë të nati? Që më naj kokra në diçka naj pikë, ujë se di që ajo tash edhe goja më ka tha. Ej, Rifadia s'të ka thirrë darsëm. Qa pa thue, kur? Pa i gore, pa bëna qu, qu, mos ma i gore, ti mos ma... Ti a për i nati e ka pa përmend tash, a? Rifadia e kish thirrë Ajmanën e ty, jo. Par, e, paramenoje ti, dhe në dëmdhejta një të natës kanë këcye, kanë lujte, kanë... Po të këcefshin dreshti, të e di unë më qaj në gjendje me bëtë të ndorsë, më mos me përmend tash. Pa ty, ej, pa ty! Pa ka gjaboshin e katunit. Po të thëmë, shko rrin katun, ti s'po rrin. Po më shaj zemra. Oh. Si dur të hëmë dre, si dur të hëmë. Çu, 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 më i çu, naj kokra në diçka se o thava, di që a ketë. Oh, Lau ka mirë dhe më dumë. Isholla dakiku s'po të nxënë. Dakiku isholla s'po të nxënë. Më hëngsh, që më pështi me të thanë. Se mirje do ta bo. Se të thejsha shko rrin katun atje, ti jo po du shehër. Që e shehri që katun ej, dhe pse s'pa rreti në katun, hajtë që shka ti. Se më roni pi shehri me shku në katun në shehri, t'ja pi shehri të shehër. Po veç që s'po thirrin e për darsma. Do të rinovue. Po s'po thirrin e darsma. Ata që ju kanë zënë, vallahi, kam ja vëlli ftyrë e renë. Ju kanë zënë atyne, që shumë thirrin atë mu. A unë e thirr, i thirr sharen. Ah. I madh i vogël thuj, mos i doj. Po, vëllojnë edhe, edhe fëmijën e djepit ja u ke thirr. Po, po edhe bijat, me gjithë në durë. Po, e me fëmi, me fëmi djepit që... Ja u thirr Mesat, bishtat edhe ata kilibishtat. A di kush janë kilibishtat? Jo ty be. Mesat janë mesa. Pa. E fëmija e mesave janë bishtat. Pa. Që mundën edhe pas ata bishta, me orë, po. merri edhe bishtat. Po tash bëhe kia që dhe kënaj mesë e mësme që fëmija soj kishin fëmijë që ata janë kilibishta. Edhe kilibishtat i brëshin. Te one, te Miradia. A tash s'thirrin e zbojnë e për njëri. Edhe kilibishtat ja u ke thirrë, tash mi thonë s'po di. Kilibisht. Kilibisht, po. he, edhe kilibishtat ja u ke thirrë, ata s'ta kanë thirrë ty as Miradin, as bishtin, as gjysën e kilibishtave. Se të kilibishtat... As po kënaqsh për çati edhe sa da më pushtë të hënëm vesh. Se po tuta që si e ka nin për çata. Që më bëjnë i piku. A u mushe men, veç të di a u mushe men. Ata që të kanë zëri që kom ju bue, se si jam në vallohet që to mëse pa dek. Besë më të dho. Mu që këshirën kanë ma po për si to si e kam bo që shtë. Mas pori Rifadia të në aranët. A që ju kanë zëre. E dina të mirë kush a Miradia. Mi ma që ata ujë se di qa. Se edhe ti bëllë qef po kise së më kanë thirë, zëti të rofta ty. Qa si mu ti edhe ti? Valla dhe, jo, mus, unë s'po kam qef se po ta qef edhe unë me kanë darsëm. A po, a, një me, në këmëve, ti po, me orë dhe te pak atë më drejtë, dhe pak më thy. Po. Me më naj fata. Po, më thy pak. Më thy pak, si s'të kë ka një veri mirë, si të kë ka një veri mirë, një ve. Po, na në është qa bohët, nuset për qata janë. Po, dhe, po, do më për qata, me shku mu dredhu, mu cëllaku atë. Dhe, si jo hautë. Jo, mu cëllaku, po, mu dredhu. Me do naj fata, e bo naj, që na në shujën. Apo nisësh që tash për katër me shku te Rifadia? Jo, jo, të tjara. A që jo në po, po, që që tash po shkoj, që shtë të dek. Kur të bëj ma mirë shkoj. Se si mbet për kur gjë për sa dhe atë zëtit. Po, na në është mos po desa në tjetë zhik pa i thonë. O vallahi nuk des, pa jam kthy që to kër. Edhe mash djetë me pos nuk des. Po ti s'ki më çam ja u kthy ti ke djel ti ke martu? Je, je, kam ja dhi ty pse s'm kanë thirrë mu. Po, ama që po Si tash kam me kop telefonin tënd me t'ju komentu ren. Ku a Miradia? E ren. Kejt ata që kam bo like, si kom prezent aty kam ju shkru ren privat. Ku a Miradia? Pse s'është Miradia aty? Da një pa kallzu e ty me le, E qa thu ti me pas e naj arsye të fort pse s'është Miradia? S'ka qa me pas më në vetën e në gjënë, nuk mund nuk mund të marrë gojë arsye pa, pa ekzistu arsye, aty, a je mirë ky. U, qa marojnë sot arsye, u. Do të marrë arsye sa dhe kur e di që vetën pas para Zotit për njerëz, bëhet së manë. Hiç pesë pare si dho për insan që janë. Kur e di vetën që jam paq. Uhu, she, a që e golet ka rrë ka që më marojnë një arsye. Jo, për që e marar hajrin, ja, po vdet e marrë që aty, dëq. Dhe që ki njetë mi bo hol, Unë kesh të kujtu më si kum bo diçka për i mesë, që si kum bo kur gjë Allah. Zoti ftyrën ja marrë është. Pije pak. Wallahi, po, si kum e pi me kokrën mi ma? Po çfarë kokrën mi me ta pru e? Qa si që ta ulë temperaturën, t'ja përshë që po vlej? U, na nosh, po ti më tranove. E, qa si në Gjermani si ka pru Nazimi? Që? S'ka si Gjermani, s'ka për një paracetamol. Po shi pine i s'ka, pa të rëdhët se jo pa i pruni. Po ti më i ke pije, kush i pije? Që me unë si Veç pja dredh me bukë, vëlla, se pa bukë shku, që është të kokrat keqë. Dredhja me bukë, po thomë dhe unë, dredhja me bukë, të s'pja dredh. Nalë më i qorët ana se këqyre. Dale, dale reshëri, se të vlu ka ka. Kësh? Ku e gjetë më i këta ujtë në zetë? Në bokal. Ku, ku dhe hutë më shkojnë, në zëtë të të vërë, për ujtë në zetë. Ka pe në në shpallumat e mos më qurrav këto. Qëre pallumat të ku ti kumlon? Qëre ha? Ha? Bal, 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 se se kam jetë më lo me të. Që nuk del ta bi një çarshaf. E, ku, tu shtatë që të hafshë. Qa ti më e smut, jam e shqip, po tam që jam smut, pa më shkojnë hud, jam qelë, të traramsh. Dhe në reshëve, se kështë vlu ujë. Tugin e dy jasë. Për qaja, për qaja ke vlu s'ta ujë. Po qa të më bokal ta mura, se ti po, me smut edhe ujë të ftoftë me ta pru bllokohet. Ja frigoriferi për s'ka po punon atë. Po qysh me me ta pru ujë të ftoftë, ti me se smut edhe me pi ujë të ftoftë tani bllokohesh krejt. E ti kështë po më rrigati, pa dhim rane. Pa i pa munona. Ti mire ditë se se pi ujë të nxehtë, për i noti ma pru të nxehtë. Mori se... Ka pe derdhe, këta me batë. Mori nuk ka të nxehtë. Sa kam interesarisht, gotë se më ka metë kokra pet. U të metë shën 700 ty, ha. Ujë të vakt bjerë. Ty me më lo, ka erë me sasish, a klos. Ma të ftoftë po më qëllon aty në bojler. Se kur të rëhes po ma len. A dhe, a dhe, a bën hesap ti ma i si ka më lo, dhe kush kur të hesh më lo, veç veç për veti me nën. 80 litra ujë herë, ku a bëj gota, ku a bëj gota. U harrova. U harrova. Si e bo bo dalë këtë. Fal, Anosh, fal. Se më ke trullav, krejt më ke trullav. E vallahi, e trullav ti e orë, ti në vakt kur e orë, ditën e parë kur e ke shti komën në shpital një orë dhe trullav, të mësë më në më në nëzit dhe vezë. Me që e konstatove ti qone e trullav? Me që si gjithë, se është që harran senet. E me gjithë shka tjetër. Qysh me me gjithë shka tjetër? No, vallahi. Qysh me së të gjenë marre? Jo, s'po vje marre heq. Ku i ki më re atjera ti? Vje marre me rrajtë me vilë, se me kalzu të ngre, heq marre së vjen. Hej, Ku i ki pra të reja tjera që i ki pra ma të mira reja tjera? Të s'po shkon me nejt me tu, po je ardhë këtu te one je ardhë. Ato jene për shpijat vetë, au kënaqën. Edhe unë jam shpi teme. Ti je pa letra, s'kam qa me të bëni letra, s'ka në Gjermani. Po e tani një po, të bëj letra të po, po, pritam, po pritam me shku me mësue gjuhën, në Gjermani, se s'po ta rrëk. E, rrit tash, shka krye kursin, shkon. S'po du më me shku. E mos dashtër zbë dhe mos qit pyetje këtu pse po rrim pse s'po rrim. Hajt. Po jo, po ma zjone e trullap, se s'po shkoj te rejat e tua tjerat me nejt ato ma zë ma të meqme. Jo, po kam qef që është me trullap, të me nejt se përshtatëm. Se me ato të meqme të filozofujnë edhe ma fort se ti. Qe përshtat? A je kënaqur ti? I na përshtat, dyja trullapta. Se pra na pro që dhe ti e trullap. Po, pse, po, mos pa thuti në herë për mu, se e mesme, a? Jo, jo, shko. Bile, po ta kënaqë si zemrën. Ti mu s'po ma kënaqë në ty, bile. Hiq e këta ujë, tash, këtu ujë, të hajtë të më Hiq mu. Shoj televizor, na i film a diçka, tash ta del pi mene që këtë dorsëm, Rifadisë. Jo, lloj tut na dhe në televizor e ka qita e dorshmën. Jo, inshallah. Pasha, zoti me që i ka Rifadia, ajo. Në mëse dhes, mëse dhes dhe, ja rasi gjumë. Ajo tek i ka, i ka blloku rrjetet sociale dhe televizionin e ka blloku. Zoti ftyrën ja marrë dy dijet, në ato dhe në atë tjetërën. Këto dhe në këta tjetërën dhe në këto. Na, dy herë, tri. Dy, dy, Se se ku meritu me kur qone. Ah, qa meritonte, ah, qa meritonte. Shihti. Edhe kësaj ka me të zhek, me armë më dërëdhu atë. Po bash pirja ka mund së më ka thirë. Veç për në të sajra. Në artë ka mund dërëdhu atë të rifadia, qaj ko ke rifadi, qaj ko të rifadis, kur gjë sen në janë zëtën. Unë është tjetër që jo në rritë bashkë që aty. Pasu në sen se kam, se veç ka i shike kum pos. Edhe e kam rifadi. A kjo kjo sen hisë. E nëse ty aty me armë më dërëdhu, po jo vëlloj bërë mirë. A vëlloj në aty po vjen bëllë, se s'janë në kërë, pa e pa e sqaru që to pse s'm ka thirrë mu. A për që s'm ka thirrë, së orë, kjo bëllë mirë kë ka bo. Eh, bash mirë ma qitin në rënë, që të më në gjik, si s'kesha dhe unë aty pak, oh, oh, do është ma për që ata është, një ve, po dredhon ti aty. Para murra të halkët, me bo poza, me bo thymje, dalë një që të, të çkelul, që të dalë, se dalë një kuke kështu pak si nga dy, themrën si nalë kështu, zogën e komës pak më dëke, e s'më bojnë vetën, ti më vje për dredhovesh aty. Eh, Se lo kërë si alo vallahi, unë duft me konë aty, a dhe kja jepo, unë duft. Zët e vraft.